Njohësit e ekonomisë dhe të fushës së turizmit vlerësojnë se njëri nga shkaqet kryesore të dështimit të projektit Brezovica është menaxhimi i dobët i procesit dhe mos transparenca institucioneve përkatëse. Procesi është filluar në rrath shumë të ngushtë, në rrath në disa grupacione politike, shumë pak ka pas në opinion informata, është bërë në mënyrë bombastike, është pallë që do të ketë 400 milion e tjetë, në shifër që e kanë zirë për gjepit në jo shumë të analizu me mirë. Paka shumë kjo dështem është ditur që do të ndodhë, më i me thonë. Të në procesi prej filimi do vëndu me 2012 është për cilë me shumë munges në më thonë transparentës edhe munges të komunikimit në publikon. Por, Ministre e Tregtisë dhe Industrisë Hikmete Bajrami thotë se arsyeja e dështimit është se kompania franceze, MDP Consulting, nuk arriti të i përmbush kriteret financiare për të investuar në Brezovic. Unë mendoj që projekti ka qenë transparent në aspektin që të gjitha informatat që është dashur që t'jenë publike, kanë qenë që nga fillimi publike. Mos realizimi projektet është rezultati mos realizimit ose mos mobilizimit të 163 milion eurove. Njohësit e fushës e ekonomisë dhe të turizmi thonë se edhe pala serbe ka ndikuar që investitori frances të heqë dorë nga investimi në Brezovic. Thonë se dështimi këti projektit paraqet i marsh të keq të Kosovës para investitorve. Brezovica është një ndër perlat e turizmit dimror. Ky proces i tej zgjatur e ka degradu, do më thonë, asetet ekzistuese të qendrës ishë janë degradu plotësisht. Unë kisha me rekomandu privatizimin e aseteve ekzistuese. Qose ka pretendenta nga Beogradin, nga Serbia, apo nga kudo qoftë, le të aplikojnë edhe konform ligjit të zgjidhen ato çështje. Definitivisht mendoj se kjo ka shumë me ndiku, mirë po nuk është se kemi ndonjë evidencë shumë faktike ashtu të themi të lobit nga ana e qeverisë sërbe. Kundër përgjigjet Ministre Bajrami. Është vërtet që ka pas zëra qoftë autoriteteve, qoftë nga institucionet të ndryshme, nga Serbia, që të pengojnë realizimin e këti projekti. Ne nuk mendojmë që ata kanë pasur një rol vendimtar në mos realizimin e ti. Kemi pasur një padi nga kompania Inex në bashkëpunim me autoritetet e Beogradit, lande cila është humbë në gjykatën kushtetuese të Republikës së Kosovës. Unë mendoj që me ligjin për investime strategjike, cili presim që shumë shpejt ratifikohet në kuvend, ky projekt mund të realizohet brenda një periudhe të shkurtër. Kjo për faktin që ka një numër shumë të madh të kompanive me në renome botërore, të cilat kanë qenë të interesume në format ndryshme, të bëhen pjesë e konsorciumit francez, të bëhen pjesë implementuese e projektit. Qeveria e Kosovës nënshkroi në prill të vitit 2014 marrveshjen me përfaqësuesit e konsorciumit francez në vlerë prej 410 milion eurosh për projektin e zhvillimit të qendrës turistike të Brezovicës. Në projekt parashihej zgjerimi apo krijimi i pistave të klasit botëror për ski, me të gjata se 100 kilometra të pajisura me rreth 20 teleferik.